Erneta, të përshëndes, ndryshe ndoshta nga dita e djeshme ku pam skena të kapërcimit të kangjëllave apo thysh brenda nëpërmjet dritareve të kryesisë së kuvendit, çfarë pritet sot me qenë se deputetët e opozitës datat përjashtuarit kanë paralajmëruar më herë që do të bllokojnë depunimet e komisioneve parlamentare, por ato do zhvillohen online, kështu që prishet plani? Po. Momentalisht, dy komisionet e cilat ishin parashikuar të nisnin rreth orës 9:30 kanë nisur dhe ato janë zhvendosur online. Pra asnjë prej deputetëve të majorancës apo të sallave të kryesisë së kuvendit nuk janë të zëna, pasi deputetët janë duke zhvilluar mbledhjet e tyre në komisionet përkatëse, konkretisht ai politikës së jashtme dhe komisioni i ekonomisë kanë nisur tashmë mbledhjet në platformat online. Ndërkohë që dita e sotme ka nisur ndryshe nga ajo e djeshmja, ku pam tensioni midis deputetëve të opozitës dhe forcave të gardës, por mund të flasim që kjo gjetësi është momentale, pasi është planifikuar që në orën 11 të dyja grupimet sërish të mblidhen në kryesinë e kuvendit për të zhvilluar një mbledhje midis tyre. Pritet shikohet nëse do të kemi një përsëritje të atyre pamjeve që pam ditën e djeshme, pasi edhe forcat e gardës, siç kemi parë, janë tashmë prezente rreth kryesisë së kuvendit, ndoshta për të shmangur një përplasje të mundshme apo ndoshta për të shmangur sërish hyrjen e deputetëve të përjashtuar në kryesinë e kuvendit. Mbledhja e deputetëve do të zhvillohet pra në orën 11 është planifikuar, ndërkohë që majoranca, siç e thash, ka nisur mbledhjet e saj përmes platformave online përjashtuar sipas informacioneve vetëm Komisionin e Ligjeve, i cili duhet të nisë për pak të paktën sipas agjendës dhe rendit të planifikuar, e cila është parashikuar që të nisë fizikisht me pranin e të gjithë deputetëve të cilët do të duan të marrin pjesë në këtë mbledhje, ku në fokus të saj janë diskutimet për projekt buxhetin e 2024-s dhe ku të pranishëm janë edhe ministra duke shprehur kërkesat të tyre sa i përket buxhetit apo edhe planifikimet të veçanta që ata mund të kenë për gjatë vitit të ardhshëm, dhe në këtë mënyrë mund të kërkojnë fonde shtesa apo mund të shprehin dakordsi për fondin që u është ndarë tashmë në këtë buxhet i cili është duke u diskutuar. Erneta, faleminderit për gjithë raportimin.